parku kombëtar dy vja Karavasa është një nga pasuritë më të mëdha natyrore të Shqipërisë që vit pas viti njeh një rritje të vizitorëve si vendas ashtu edhe të huaj. Si përfaqet e mëdha pyjore me pishë të butë, me pasurinë e florës dhe faunës kombinohen me peizazhet e lagunës dhe mundësinë për plazh në zonën bregdetare. Drejtori i parkut Ardian Korçi thotë se vitin e shkuar rreth gjysmë milion vizitorë frekuentuan plazhin e Divjakës. Ka qenë një vit i suksesshëm në mbi gjysmë milion turistë që kanë vizituar parkun kombëtar Divja Karavasta, nga të cilët rreth 65.000 ishin turistë huaj, thot zoti Koç. Drejtori i parkut tregon se synimi është që turistët të qëndrojnë disa ditë në park dhe kjo përmes shtimit të tërheqjeve turistike. Ka qenë një vit i suksesshëm, do thoja, me mbi gjysmë milioni turistë që kanë vizituar parkun kombëtar Divja Karavasta. Nga këto rreth 65.000 ishin turistë huaj. Kërkojmë që turisti që arrin këtu tashit mos harxhojë vetëm disa orë, por të harxhojë disa ditë në parkun tonë. Dhe kjo bëhet vetëm duke i ofruar pasaj edhe atraksione të ndryshme që ai të ketë mundësi që kohën e tij ta shpenzojë në park.